Presidenti i Republikës Kosovës Hashim Thaçi priti sot një mysafir të veçantë me shqiptaro-amerikanin Ekrem Barda, një nga lobistët me mendikim në SBA. Presidenti bisedoi për forcimin e Kosovës edhe në aspektin ekonomik. Presidenti Hashim Thaçi priti kontribuesin e madh të qështës shqiptare shqiptaro-amerikanin Ekrem Barda. Në këtë takim, Barda i shoqëruar nga vajza e tij. Në takim me presidentin Thaçi biseduan për të arriturat e Kosovës, si dhe për luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ekrem Barda tha se Kosova ka ndryshuar që nga viti 1999 dhe që si pas ti, zhvillimi ekonomik mbetet një nga sfidat që e pret Kosovën të ecë tutje. Ne biseduam dhe të kaluarën, që duhet ti përmendim, sepse janë data historike, folëm shumë për, edhe me shumë respekt dhe zoti prezident, shprehu adhurimin për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vlerësoi diasporën, kontributin e diasporës, edhe mendimet ishin të përbashkëta dhe njëkohësisht dhe unë i dërgova i thash zotit president që me gjithë pengesa që ka dhe Shqipëria dhe Kosova, e shoh që Kosova është duke avancuar. Ekrem Barda, që prej kur emigroi nga Shqipëria në Amerikë në vitin 1953, tërë jetën e tij ia kushtoi çështjes shqiptare. Ai shquhet si një nga lobistët më mendikim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.